Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ të mesditës. Bilanci të infektuarve me COVID-19 sot shkoi në 736. 10 raste të reja janë regjistruar në 24 orët e fundit. Alma Demire na jep detajet. Përshëndes Alma, cili është bilanci më i fundit të zyrtar? Përshëndetje Monika, kemi një shifër të shtuar të rasteve pozitiv me COVID-19 në Tiranë, pra janë 9 raste në Tiranë dhe një në Shkodër nga këto 10 që kanë rezultuar pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, por gjithsesi nuk është një shqetësim i madh për epidemiologët, pasi janë raste të kontakteve pra që kanë rezultuar më herët pozitiv me COVID-19 dhe këto janë vatra që po vinë drejt izolimit, thonë ata, megjithse theksojnë se duhet patur shumë kujdes tashmë që janë lehtësuar dhe masat nga qeveria tashmë shumë subjekte janë hapur dhe duhen respektuar masat. Nuk duhet i heqim kurrë maskat, duhet të jenë tashmë të detyrueshme për qytetarët vendosja e maskave si kur shkojnë nëpër supermarkete apo për të marrë shërbime të tjera, pasi konsiderohet një masë parandaluese e COVID-19-s për sa kohë ai përhapet nëpërmjet spërklave. Por nuk ka situatë shqetësuese as në të dy spitalet Covid, në Shefqet Ndroqi ku ndodhem, janë 29 pacientë të cilët janë duke marrë trajtim mjekësor këtu, janë 7 në terapi intensive në fakt, por vetëm një është i intubuar. Dhe po kështu në Shefqet Ndroqi, në spitalin Covid-2, ku trajtohen rastet me insuficiencë të rëndë respiratore, ka vetëm 5 pacient dhe atje 2 janë në terapi intensive, por vetëm njëri është me frymarrje të drejtuar. Pra është një situatë që mund të kontrollohet lehtësisht si nga mjekët, po kështu edhe nga epidemiologët, edhe pse kanë thënë që do kemi raste të shtuara në ditët në vijim, pasi këto 2 javë që janë test për ta, pra, por edhe për gjithë popullatën, për sa kohë ka një lëvizje më të shtuar të qytetarëve në të gjitha qytetet, le të themi, do të mund të na përkthehet në disa raste më shumë, por për ta duket se situata është në kontroll dhe nga rastet që ne kemi patur pozitiv 736 që nga data 8 mars kur është deklaruar rasti i parë pra zyrtar me COVID-19, numërohen 736 raste, por theksoj se 57.3% e tyre është shëruar tashmë, presupozohet se kanë kaluar COVID-19 dhe vetëm 286 janë në këto moment në këto momente që ne flasim pra pozitiv aktiv me COVID-19, pra ose kanë simptoma ose janë asimptomatik, por që kanë rezultuar pozitiv dhe kanë në këto momente janë duke kaluar koronavirusin në vendin tonë. Por le të ndjekim për më tepër deklaratën zyrtare bërë sot nga zëvendës Ministria e Shëndetësisë, zonja Mira Rakacolle. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë testuar 212 persona të dyshuar si bartës të infekcionit apo si të sëmurë. Nga këta 212 persona, 10 kanë rezultuar të infektuar. 9 kanë qenë në qytetin e Tiranës, ndërsa 1 është në qytetin e Shkodrës. Deri në këtë momente, në Shqipëri, në total janë testuar 7.491 persona të dyshuar si të infektuar ose si të sëmurë. Dhe nga këta persona, pozitiv në total, në Shqipëri kanë rezultuar 736 raste. Gjatë këtyre 24 orëve, listës së të shëruarve janë shtuar edhe 12 pacientë të tjerë, duke çuar numrin e përgjithshëm të shëruarve në 422 ose në 57.3% të numrit të gjithë infektuarve. Numri atyre që vazhdojnë të jenë të infektuar me virusin SARS-CoV-2 ose të sëmurë me sëmundjen COVID-19, në Shqipëri sot është 286 ose 42.7% e numrit të gjithë të prekurve. Si qet nga këto shifra, numri të shëruarve është mjaft më i lartë se sa numri i atyre që vazhdojnë të jetë infektuar, duke bërë këtë tendencë të qëndrueshme prej më shumë se sa 10 ditësh dhe duke pasur këtë shifër në një nga vlerat më të mira në rajon. Nga sot zgjatet në 2 orë fasha lëvizjes në të gjithë vendin, ndërsa nis lehtësimi i masave në zona të gjelbërta, ku do të ketë orare edhe për daljen e të moshuarve. Të paktën 17 biznesë rinisin aktivitetin sot pas një izolimi të gjatë dhe më se 27.000 persona rikthehen në vendin e punës. Do të shkojmë tani në një zonë të Tiranës për të parë se ç'po ndodh atje. Kemi atje gazetaren Sidorela Gjoni. Sidorela, të përshëndes, sot ka më shumë gjallëri se në ditët e tjera, apo jo? Mirdita Monika, është vërtet ashtu siç the ti, por duhet edhe të ritheksojmë që Tirana nuk bën pjesë në zonën e gjelbër e duket se karantina është thyer edhe nga të moshuarit.
Shoh shumë persona të cilët kanë vendosur të heqin dorë nga përdorimi i maskave apo dhe të mos ruajnë distancën 1 metër nga njëri tjetri. Me ndihmën e operatorit Denjal Sevi mund të shihni disa pamje në zonën e 21 dhjetorit, pikërisht në dyqanet përballë shkollës 9-vjeçare Sabaudin nga Brani, që për të folur pastaj për bizneset, ashtu siç treguat edhe ju më herët, janë 17 biznese që kanë rinisur punën ditën e sotme. Prej orës 5 së mëngjesit deri në orën 17:30 fasha orare e lejuar pikërisht nga qeveria, pra dyqanet e veshjeve, të tekstileve, të këpucëve dhe të artikujve prej lëkure, dyqanet që tregtojnë mobilje, apo edhe dyqanet e luleve, bimove, të kafshëve shtëpiake dhe ushqimit të tyre në dyqanet e specializuara, shërbimi taksi, dyqanet e pajisjeve elektronike, lodrave për fëmijë, pajisjet sportive dhe pajisjet e telekomunikacionit kanë nisur sot zyrtarisht punën. Por cilat janë shqetësimet dhe problematiket kryesore të tyre? Siç mund të vini re, ka shumë në fakt dyqane të pakta në këtë zonë, por edhe në zona të tjera ku unë kam vëzhguar përgjatë paraditës së sotme, persona të cilët nuk kanë hapur dyqanet e tyre. Nuk e di nëse ka ndodhur për shkak se nuk kanë siguruar një leje në Albania, pasi të gjithëve u nevojitet një dokument që tregon se ata kanë marrë konfirmimin se biznesi i tyre mund të hapet. Gjithashtu një problem tjetër është dhe furnizimi. Këta persona të cilët gëzojnë këto dyqane nuk kanë mundësi të furnizohen, kjo për shkak se ashtu siç dihet kufit janë të mbyllur dhe nuk mund të furnizohen deri atëherë, të paktën nga ajo që më kanë treguar disa prej tregtarëve të këtyre dyqaneve, është se do të përpiqen të shesin mallin që kanë të mbetur në dyqan deri në një moment kur të marrin edhe lajmin nga qeveria se do të hapen kufit për të nisur të bëjnë sigurisht edhe furnizimin e nevojshëm. Gjithashtu vlen për të theksuar dhe fakti se më kanë treguar se u është dashur që përgjatë kësaj periudhe të paguajnë qerat e tyre. Nuk ka ekzistuar një lloj dakordësie mes të zotëve të dyqanit apo atyre që kanë marrë dyqanin me qera, dhe të gjithë këta punonjës, pavarësisht se kanë pasur dyqanet mbyllur, të paktën në këtë zonë të 21 dhjetorit, kanë paguar qeran e tyre. Këto, por dhe shumë problematika të tjera sigurisht kanë shoqëruar gjatë kësaj periudhe të gjithë personat të cilët gëzojnë dyqane, sidomos veshjesh në Tiranë. Edhe njëherë tjetër, e ritheksoj, Tirana nuk bën pjesë në zonën e gjelbërt, për t'ju kthyer pastaj pjesës komunitare. Shumë persona kanë vendosur të thyejnë karantinën, të mos përdorin maska, absolutisht doreza, por mbi të gjitha të mos ruajnë as distancën 1 metër. Dhe sigurisht, sot më shumë se kur kanë parë të moshuar. Dorela, unë të falenderoj për këtë përshkrim të situatës, atje në një pikë të zonës 21 dhjetorit mos gaboj, ku ti e vendosur, e për gjithçka tjetër të detajuar që na i sqarove në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Do të shkojmë tani në Shkodër, ku kolegu ju në Klodian Zhivani na pret në një dyqan të rihapur pas më se 1 muaj i mbyllur. Klodian, përshëndetje, a ka njerëz që vinë për të bler atje? Përshëndetje Monika, për shkak të kushteve të Covid-19 shumë biznese kanë qëndruar të mbyllura për një kohë të gjatë. Ne jemi në një dyqan lulesh me floriste në Rëmia Xheluksi. Pas sa kohë keni hapur sërish biznesin dhe a kishit të vështirë? Përshëndetje. Atëherë vështirë kishim dhe rikthehemi edhe herë të themi në normalitet, sepse do të jenë hapa shumë në dalshëm besoj. Por që nga fillimi i karantinës deri më sot dyqani ka qëndruar i mbyllur. Kërkesat shumë të sigurisht, por që me një përgjigje jo, se kishim si të veprojnë ndryshe. Sot jemi rikthyer, pjesërisht jemi të furnizuar, por kemi mangësi akoma. Keni bërë aplikimin për pagën e luftës? Po, e kemi plotsu, ka kalu paga parë e luftës, për atë pjesë jam shumë e kënaqur, por që shohim se si do vazhdoj ritmi i punës tash. Po për furnizimin për ndjenjën vazhdim me produktet, keni komunikuar me tregtarët e tyre? Kemi komunikuar me pikat furnitore që janë, ata e kanë pasur vështirë qarkullimin qytet, por që tani që na lejohet hapim, të shpresojmë që do vinë deri këto, sepse e kemi akoma të vështirë të lëvizim edhe ne personalisht. Sigur shkojmë për furnizim e kemi shumë vështirë, sepse pjesa më e madhe e dyqaneve dhe magazinave janë të mbyllura akoma. Linja për ty, Monika. Klodian, falenderoj për këtë bisedë që zhvillove. Nga sot disa bashki të vendit, zona me risk të ulët janë hapur për lëvizje pa autorizim deri në orën 17:30. Gjirokastra është një prej tyre. Do të lidhemi tani me Kristina Afidhin. Të përshëndes, Kristina, si duket qyteti i Gjirokastrës sot në këtë fillim jave dhe në këtë urdhër të ri, le të themi, që në cilën qarku i Gjirokastrës është përfshirë?
Mirtita Monika, i gjithë qyteti ka zbritur në rrugë sot me njerëz dhe me mjete. Aq e madhe ishte dyndja që prej orëve të mëngjesit, sa që u krijuan probleme edhe në trafik dhe u desh ndërhyrja e policisë në disa raste për të normalizuar trafikun. Policia e pati të vështirë edhe të kontrollojë rregullin që më shumë se 2 persona nuk duhet të grumbullohen, pasi njerëzit duket se kanë dalë sot në rrugë për të takuar njëri tjetrin, për të shëtitur edhe për të shpëtuar asaj rutine të mbylljes që zgjat prej gati 2 muajsh. U duk që në mëngjes se do ishte një ditë blerjesh, por në fakt, duke e vlerësuar disa orë më vonë, duket se qëllimi kryesori kësaj dite ka qenë për të takuar të afërm miq shok, sidomos adoleshentët u pan të qarkullonin në grupe në të gjithë qytetin. Kishte shumë banorë të rrethinave të cilët zbritën në qytet për të kryer shërbimet që u mungonin prej një kohe të gjatë, tashmë madje edhe të moshuar që erdhën për të marrë pensionin, për të blerë ilaçe, u shkaktuan radhë përpara bankave, përpara komisariatit, përpara shërbimit postar, përpara farmacive, supermarketeve, kështu që ka pasur një dyndje që ishte e njëkohshme menjëherë pas hapjes. Ajo çfarë bën thirrja e autoritetet është që të paktën të mos ketë qarkullim nga qarqet e tjera dhe pritet që nga nesër në fakt të hyjmë në një tjetër ritëm. Sot është situata gati e pazakontë. Madje prania në rrugë është edhe më e madhe se një ditë të zakonshme para pandemisë. Ajo, nëse do të kishim dhe baret edhe le të themi restorantet të hapura, do dukej se një ditë më se normale. Masat e sigurisë duket që janë në një nivel të mirë për një pjesë të qytetarëve, por shumica e tyre thonë që nuk kanë frikë. Ambulantët, shitësit ambulant u pan me shumicë të dilin në rrugë, ata thonë që ekonomia e tyre është prekur shumë për gjatë këtij muaji, për gjatë kësaj periudhe dhe nuk kanë parë që blerësit ishin të interesuar tek blerjet sot më shumë se sa tek dalja edhe takimi miqve dhe të afërme. Kristina, të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga Gjirokastra. Pensionistët në zonat e gjelbra lejohet të dalin deri në orën 8:30 të mëngjesit. Do të shkojmë tani në një tjetër zonë të tillë në Pogradec, ku na pret Dorela Çule. Dorela, përshëndetje. Duket se të moshuarit janë rikthyer sot ritualit të tyre në buzë të liçenit, apo jo? Përshëndetje Monika, ka qenë një ritual që banorët e Pogradecit e kanë tradit prej vitesh, daljen buzë liçenit të Pogradecit, por pensionistët duket se kanë qenë të parët që kanë patur këtë mundësi ditën e sotme, për shkak se Pogradeci është një prej zonave më pak të riskuara dhe ka më tepër mundësi për të dalë dhe për të shëtitur. Prej mëngjesit ata janë drejtuar bregut të liçenit, shëtitores këtu, por ajo që vlen të theksohet është fakti se pensionistët janë treguar të kujdesshëm. Nuk janë krijuar grumbullime, kanë qëndruar në distancë nga njëri tjetri, shumë prej tyre kanë shëtitur, të tjerë kanë pushuar në stolat përgjatë kësaj shëtitore dhe kanë shijuar peizazhin e bukur të liçenit të Pogradecit. Sigurisht për shumë prej tyre ka qenë e vështirë kjo periudhë izolimi, edhe për shkak se u ka munguar së tepërmi liçeni për ata të cilët gjithë jetën e kanë kaluar busti, por gjithsesi pensionistët tashmë e kanë një mundësi më tepër për të lëvizur. Ndërkohë me kalimin e orës duket se kjo shëtitore ka shënuar më shumë lëvizje, janë shtuar edhe qytetarët, kryesisht nënat me fëmijë, të cilët përsëri përfitojnë për të shëtitur buzë liçenit dhe për të shijuar motin e bukur me diell këtu. Ndërkohë, Dorela, sot ka pasur edhe një zhvillim tjetër në Pogradec, ka pasur një protestë, çfarë kërkojnë emigrantët e karantinuar në hotele atje? Është kthyer tashmë në një shqetësim të përsëritur nga ana e emigrantëve të cilët detyrohen të qëndrojnë në hotelet e Korçës, por edhe të Pogradecit pas ardhjes nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës apo Qafthanës. Është shqetësimi sa i takon kostove që ata duhet të përballojnë vetë për qëndrimin 14 ditor në këto hotele. Mesatarisht një person duhet të paguajë 25.000 lekë të vjetra për çdo ditë qëndrimi. Është kjo një marrëveshje që ata e nënshkruajnë që në momentin që i drejtohen pikave të kalimit kufitar, pra para se të mund të hyjnë në territorin shqiptar, pagesa për akomodimin është 12.000 lekë të vjetra, ndërsa pjesa tjetër shkon për ushqimin e tyre, por të gjithë vazhdojnë të përsëritin dhe të kërkojnë mbështetjen e qeverisë, pasi është një kosto që rëndon tepër tek këta persona. Ajo që mbetet ndoshta shqetësimi më i madh është në rastet kur janë familje prej 2 apo 3 antarësh dhe kjo kosto
shumë fishohet dhe shumë prej tyre e kanë të pamundur. 79 emigrantë dhe shtetas shqiptar të cilët qëndrojnë tek një prej hoteleve këtu në qytetin e Pogradecit protestuan dhe reaguan duke kërkuar që të lehtësohet pagesa e tyre edhe pse kanë një javë që po qëndrojnë, duke se kanë patur vështirësi sa i takon furnizimit me ushqime për shkak se nuk kanë më mundësi financiare për të përballuar këtë pjesë të qëndrimit të tyre. Dhorila Çulet, falenderoj për shtjellimin e këtyre dy çështjeve që vijnë nga qyteti i Pogradecit. Do të shkojmë tani në Elbasan. Në qarkun e Elbasanit, në fakt, janë dy bashki të përfshira në hartën e zonave të gjelbërta, Librazhdi dhe Prenjasi. Do të lidhemi aty me Bruna Kurçukun, pikërisht në Librazh. Bruna, të përshëndes. Si duket qyteti i Librazhdit sot, me që është vendosur, le themi si qytet në korridorin e gjelbër? Si një qytet me risk të ulët, le të themi, Librazhdi dhe Prenjasi janë dy bashki të qarkut të Elbasanit të përcaktuara në zonën e bashkive të gjelbra, në të cilat mund të lëvizet lirisht deri në orën 17:30, por me rregulla të përcaktuara. Mirë po duket që këto rregulla nuk janë respektuar, të paktën nga ajo që ne kemi vëzhguar në qytetin e Librazhdit, nga do vjen re grumbullime me më shumë se 2 persona të njerëzve dhe po ashtu pensionistë të cilët kanë tejkaluar orarin e tyre të përcaktuar 6 me 8:30 të mëngjesit, edhe vetë qytetarët e Librazhdit e pranojnë që një situatë e tillë në rast se shkelen rregullat do të kthehet në një bumerang, prandaj kërkohet një zbatim më strikt i këtyre rregullave. Qytetarët e Librazhdit dhe të Prenjasit mund të lëvizin në orarin e përcaktuar mes tyre, por qoftë edhe në zonën e Pogradecit, edhe kjo e përcaktuar si një bashki e gjelbër, por nuk mund të lëvizin më tutje në drejtim të Korçës apo në drejtim të Elbasanit dhe Tiranës, ku në kufi mes këtyre dy qyteteve janë vënë edhe postblloshet e policisë të cilat ndalojnë qarkullimin e mjeteve më tej pra në ato bashki ku ka edhe raste të identifikuara me COVID-19. Faleminderit Bruna Kurçuku dhe urojmë që zonat e gjelbërta të zgjerohen akoma dhe më shumë në hartën e Shqipërisë. Një qytetar është arrestuar sot në Tiranë sepse i ndaluar nga policia ju paraqit atyre si koleg, por për më shumë na tregon Anila Hoxha. Anila, çfarë ndodhi me këtë rast? Përshëndetje Monika, shtetasi i arrestuar si polici i rem quhet Julian Muça, i moshës 42 vjeç. Sikur se raporton policia e Tiranës, ky shtetas mbrëm në orën 20 të mbrëmjes në rrugën Njazi Meka është konstatuar nga patrullat e policisë pasi kishte thyer fashat e Lili Daljes dhe nuk kishte qëndruar në shtëpi. Megjithëse sapo policia e ka pyetur dhe i ka kërkuar autorizimin dhe shkaqjet se pse ai e kishte thyer karantinimin, Muça ka depozituar dhe u ka treguar një dokument duke u shtirur si punonjës i Europolicisë dhe pra ai ka thënë unë jam pjesëtar i Federatës Europolicisë me seli në Slovaki. Menjëherë efektivët e policisë së Tiranës kanë dyshuar se ky dokument ishte falsifikuar dhe kanë shoqëruar atë në drejtorinë e Tiranës ku edhe kanë marrë në pyetje. Ka dyshime të forta se ky dokument është i falsifikuar, thon ekspertë të kriminalistikës, ndërsa nuk ka asnjë dokument tjetër bashkëshoqërues të depozituar nga i dyshuari, i cili është pyetur nëse kishte apo jo një kontratë pune apo ku i depozitoheshin atij parat dhe çfarë pune konkrete kryente ai pranë Federatës së Europolicisë në Slovaki. Dhe ai tha se ai ka thënë policisë se kryente studime mbi kriminalitetin në Shqipëri, nuk ka depozituar asnjë kontratë pune dhe gjithashtu dhe as fatura se ku i depozitoheshin këto shuma parash. Ky dokument mbante numrin 318, than ekspertë të krimit ekonomiko-financiar, kishte identitetin e Julian Muçës, por është i falsifikuar dhe për këtë shkak i riu është arrestuar për përvetësim titulli dhe falsifikim të dokumentave. Qartë. Sot Anila rihapen edhe gjykatat. Çfarë çështjesh do të nisin të gjykohen atje? Le të themi se janë hapur pjesërisht gjykatat, në fakt Këshilli i Lartë Gjyqësor javën e kaluar lanë në fuqi aktin normativ i cili ka dhënë dhe ka folur për marrjen e masave të veçanta në fushën e veprimtarisë gjyqësore, pra për pezullim veçanërisht sa i takon gjyqeve civile dhe administrative dhe çështjeve penale jo të ngutshme. Në fakt ky vendim i KLG-s që pezulloi vendimin e vet, i cili kishte ngrirë gati kishte futur në karantinë drejtësinë, ka futur deri diku në konfuzion edhe
avokatët. Një kategori avokatëve mendojnë se do të shqyrtohen dhe çështje të jo të ngutshme, ndërsa pjesa tjetër janë referuar gjithmonë aktit normativ që sakson fare mirë se bëhet fjalë vetëm për gjykime çështjesh të ngutshme apo edhe për gjykime të cilat vetë gjyqtarët i vlerësojnë, sikurse ka ndodhur gjatë ditës sotme në gjykatën e Tiranës, e cila gjyqtarë të shumtë kanë vlerësuar se duhet të dëgjoni pretencën e disa çështjeve të themelit penale të shpallura nga prokurorët, nga ana tjetër kanë vendosur gjithashtu edhe dërgime të dosjeve të ndryshme në gjyqe themelit, të cilat në fakt nuk janë çështje të ngutshme, por janë vlerësuar nga vetë gjyqtarët se duhet të shqyrtoheshin. Ndërkohë ajo që është vërejtur në gjykatën e Tiranës është fakti se gjykata e Tiranës i kishte marrë masat, ajo ka mbyllur portën kryesore dhe avokatët dhe mbrojtësit kryesor të çështjeve të themelit thërriten nga efektivët e sigurisë për të hyrë në gjykatën në këtë mënyrë të mos shkelet distancimi social dhe fizik në brendësi të gjykatës. Një prej tyre në fakt nga këtë çështje është edhe çështja e një njerëku që ka keq trajtuar fëmijën 3 vjeçar të partneres së tij. Çfarë u tha gjatë seancës, Anila? Alfred Kazanxhiu i moshës 35 vjeç u la në masën arrest me burg. Ai dyshohet për keq trajtim të miturit për fëmijën 3 vjeç, të cilin sikurse thot prokurori i çështjes shpëtim Garunja dhe sikurse ai theksoi gjatë masës sigurisë me dyer të mbyllura. Njerku e ka dhunuar fëmijën, nuk dihen shkaqet, megjithse prokurori dyshon se 35 vjeçari ishte në situatë të nervozuar për shkak të karantinimit. Një ditë më parë Top Channel e raportoi historinë e dhunës së paprecedent. Fëmia 3 vjeçar vazhdon të mbahet në trajtim intensiv në spital, ndërsa mama e tij ka deklaruar dhe ka thënë se nuk ka qenë prezente. Vetë njerku gjatë masës sigurisë të zhvilluar gjatë ditës sotme ka këmbgulur se fëmia është rrëzuar nga divani dhe se ai nuk e ka dhunuar, por prokurorët kanë dyshime të forta referuar plagëve të shumta të fëmijës, jo vetëm brimjeve të thyera, por dhe frakturave që ai ka në fytyrë dhe në trup, dyshojnë fort se ai e ka dhunuar, njerku e ka dhunuar fëmijën dhe për këtë shkak gjyqtarja e masave të sigurisë zonja Ardina Bera e la Kazanxhiun në masën arrest me burg. Ai me njerëz dërguar në paraburgimin 313 ku dhe do të mbahet në observim për 14 ditë në vargjen e masave të sistemit penitenciar që këmbgul gjithashtu këmbgul që mos të përhapet infeksioni COVID-19 në burgje, pavarësisht se janë konstatuar 2 vatra të Covidit, njëra në paraburgimin 313 dhe tjetra në paraburgimin 302 sërish këtu në Tiranë. Ishte Anila Hoxha drejt për drejt për zhvillimet më të fundit nga gjyqësori shqiptar. Do të shkojmë tani në Kosovë, ku edhe pse koronavirusi u shfaq më vonë se në Shqipëri, shifra totale të infektuarve e ka kaluar tonën që prej 2 ditësh tashmë. Do të lidhemi me Alberta Arshanin në Prishtinë. Alberta, të përshëndes, sot numërohen 21 viktima atje. Si është gjendja e pacientëve të tjerë të shtruar? Po, Monika, nga 597 raste aktive në Kosovë, sa janë gjithsej me koronavirus në nivel vendi, për i tyre 55 janë duke u trajtuar në klinikën infektive, pra pran ambulancës për koronavirus këtu në Prishtinë. Fatmirësisht pjesa më e madhe e tyre kanë gjendje shëndetësore stabile, pra 45 prej tyre. Megjithë këtë, 9 prej tyre janë duke u trajtuar me oksigjenoterapi dhe trajtim intensiv kur është duke u paraqitur nevoja, se dhe një prej tyre është në gjendje kritike për jetë, pra me qenë se është duke u dhënë edhe ventilim mekanik. Këto janë informacionet të cilat na është dhënë nga klinika infektive në mëngjesin e sotëm, më saktësisht nga shtafi mjekësor, të cilët janë duke u përkujdesur, pra 24 orë për këta pacientë të cilët janë shtrirë në ambulancën për koronavirus në Prishtinë, derisa siç shihet, pra i kemi rreth 527 raste të tjera të cilat janë duke u trajtuar në shtëpitë e tyre, pra me qenë se nuk ka nevojë pra që të trajtohen nga mjekët, pra në spital, me qenë se nuk paraqiten vështirësi në frymarrje apo edhe probleme të tjera shëndetësore të cilat virusi i paraqet tek personat e prekur me virus. Komuna e cila deri tani ka numrin më të madh në Kosovë të prekurve, kemi aktualisht komunën e Ferizajt. Kujtojmë që kjo komunë është infektuar para rreth 3 javë, pra janë paraqitur rastet e para dhe deri tani ka 98 raste me koronavirus. E kemi komunën e Malisheves me 73, pastaj e kemi të Pejës që po ashtu është paraqitur më vonë rasti i parë me 72, si dhe Prishtinën aktualisht e kemi me 67 raste, më falni. Duke marrë parasysh se në Prishtinë janë paraqitur raste qysh në kohët e para dhe kemi pasur ditëve të fundit në ulje të rasteve me koronavirus, pra nuk kemi pasur shumë raste të tjera, është një shpresë nga ana e
zyrtarëve komunal që në qoftë se situata vazhdon kështu, atëherë me të filluar muaji maj do të fillojë të ketë lehtësira të lëvizjes së njerëzve e po ashtu edhe të hapjes së bizneseve. Këtë shpresë kam pa shumë në të gjithë vendin, pra edhe zyrtarët e qeverisë, megjithatë mbetet të shihet pasi që kujtojmë që edhe në ditët e djeshme nga mostrat e marra në terren kemi pasur mbi 30 raste të reja, çka e ka quar numrin e të infektuarve në mbi 700 më falnin, numrin zyrtar të prekurve kemi 763, kemi 166 të shëruar deri tani. Alberti Arshanit, falenderoj për këto informacione. Shumë vende në mbar botën po zbusin izolimin, edhe disa shtete amerikane po bëhen gati për lehtësime. Në SBA, vendi më i goditur në botë nga koronavirusi, me afro 1 milion raste të konfirmuara dhe më shumë se 55.000 vdekje, një grup shtetesh kanë përgatitur plane për të lehtësuar këtë javë kufizimet pasi papunësia është rritur. Lëvizja e tyre vjen pavarësisht paralajmërimeve të shumë ekspertëve të shëndetit publik, të cilët thonë se rritja e bashkëveprimit njerëzor mund të shkaktojë një valë të re rastesh me COVID-19. Colorado, Mississippi, Minnesota, Montana dhe Tennessee do t'i bashkohen shteteve të tjera, duke filluar një eksperiment për të rihapur ekonomit pa bërë testime. Specialistët paralajmërojnë se testimet janë të nevojshme për të parandaluar një rigjallërim të infeksionit. Georgia, Oklahoma, Alaska dhe Carolina e Jugut kanë ndërmarrë tashmë hapa për rihapjen e ekonomive të tyre pas një muaji bllokimesh të urdhëruar nga qeveria. Në Europë, sa kaq shumë vende po lehtësojnë masat e izolimit, duke shtuar në të njëjtën kohë numrin e testimeve dhe gjurmimin e kontakteve të personave të infektuar. Italia njoftoi se do t'i zbus masat e izolimit, por autoritetet paralajmëruan se distancimi fizik dhe mbajtja e maskave të fytyrës do të mbeten në fuqi. Ky vend do të rihap disa biznese të vogla dhe ato prodhuese gjatë kësaj jave. Italia ka numrin më të madh të vdekjeve nga COVID-19 në Europë, duke regjistruar më shumë se 26.000 të tilla. Edhe Franca, Gjermania dhe Belgjika kanë paralajmëruar lehtësim të masave të izolimit. Një muaj pasi u infektua me koronavirus, kryeministri britanik Boris Johnson rikthehet në zyrë. Kryeministri britanik Boris Johnson u rikthye në punë një muaj pas diagnostifikimit me koronavirus pasi kaloi një periudhë kohe në kujdes intensiv. Johnson deklaroi se vendi është në pikën e rrezikut maksimal dhe se nuk do t'i zbusë shumë shpejt masat e izolimit. Vala tani po fillon të kthehet. Ju kërkoj ta frenoni padurimin tuaj, sepse besoj që po i afrohemi fundit të fazës së parë të këtij konflikti. Kthimi i Johnsonit vjen në kohën kur janë shtuar kritikat ndaj qeverisë për mungesë të testimeve dhe mjeteve mbrojtëse për punëtorët e shërbimit shëndetësor. Ministrat e qeverisë britanike janë nën presion edhe për përgatitjen e një plani të zbutjes së masave të izolimit. Sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins, në Mbretërinë e Bashkuar janë të konfirmuar 154.037 raste të infektuarve me koronavirusin e ri. Mbi 20.000 pacient kanë vdekur nga sëmundja COVID-19. Një numër vendesh në botë kanë njoftuar lehtësime të kufizimeve për shkak të pandemisë së koronavirusit, ndërkohë numri të infektuarve nga koronavirusi në botë kanë mbërritur në gati 3 milion me rreth 206.000 vdekje. Ekzistojnë dyshime për raportime të dyshuara të numrave, testimeve të kufizuara dhe infeksioneve asimptomatike, madje edhe fshehje të qëllimshme në disa qeveri. Më së shumti dyshime ka për Kinën dhe raportimet nga atje të nxitura pjesërisht nga akuzat ndaj qeverisë, për të cilën thuhet se fillimisht u përpoq të fshihte shtrirjen e vërtetë të sëmundjes. Në vendet perëndimore numri i vdekjeve po jep shenja rënje, ndërsa masat e izolimit gradualisht po lehtësohen për të rihapur ekonomitë e rënuara. Në Zelandën e Re nuk ka më koronavirus. Zhdukja e sëmundjes atje i dedikohet në një masë të madhe mbylljes së hershme të kufive. Zelanda e Re ka arritur ta ndalojë përhapjen në komunitet të COVID-19-s, duke e larguar në mënyrë efikase virusin. Me raste të reja në shifra njëshe për disa ditë me radhë dhe vetëm një infektim të dielën, kryeministra Jacinda Ardern deklaroi se virusi aktualisht është eliminuar. Zyrtarët vendas megjithatë thonë se nuk është momenti për të vetë kënaqur, pasi kjo nuk nënkupton një përfundim të plotë të rasteve të reja të koronavirusit. Nga e marta në vend disa aktivitete jo thelbësore të biznesit, kujdesit shëndetësor dhe arsimor do të jenë në gjendje të hapen sërish. Megjithatë, distancimi social dhe izolimi disi më i zbutur për shumicën do të vazhdojë.
Ne po hapim ekonominë, por nuk po hapim jetën sociale të njerëzve, tha Arde në konferencën e përditshme për shtyp. Zelanda e Re ka raportuar më pak se 1500 raste të konfirmuara ose të mundshme të koronavirusit dhe 19 vdekje. Kreu i shëndetësisë atje Ashley Bloomfield u shpreh se numri i ulët i rasteve të reja ditët e fundit na jep besimin se kemi arritur qëllimin tonë të eliminimit. Ai paralajmëroi sidoqofse eliminimi nuk do të thotë se nuk do të ketë raste të tjera. Por kjo nuk kupton se ne e dim nga vijnë ato dhe i kemi nën kontroll, shtoi ai. Por si arriti Zelanda e Re ta frenonte epideminë? Përveç masave të rrepta të izolimit të marra më vonë, vendi mbylli shumë herët kufitë e tij dhe aktivitetet, që në fillim të sëmundjes kush hynte atje do t'i nënshtrohej karantinës së detyruar, ndërsa autoritetet zhvilluan dhe një operacion teje të gjerë testimi dhe gjurmimi të virusit. Arden e bëri të qartë se pa këtë lloj veprimi, Zelanda e Re mund të arrinte të kishte ndoshta edhe më shumë se 1000 raste në ditë. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më pas.